Rruga Adria në qytetin e Durrësit, e cila lidh urën e Dajlanit me stacionin e trenit, duket se shumë shpejt do të pësojë një rikonstruksion. Një dritë jeshile është hapur për këtë nga vetë institucioni I bashkisë së qytetit. Ky institucion ka akorduar fondin për projektin e rrugës, gjë e cila më pas do t'i hapi rrugën dhe nisjes së punimeve. Projekti për miratimin e rrugës është diskutuar dhe më pas miratuar në mbledhjen e këshillit bashkiak, e cila u zhvillua të premten e fundit të këtij muaji, një nga pikat e rendit të ditës ka qenë pikërisht dhe ky miratim. Bashkia I kërkoi këshillit miratimin e fondit për projektin e kësaj rruge. Fondi prej 3.6 milion lekë do të përdoret për studimin e projektit për rikonstruksionin e rrugës Adria, që lidh urën e Dajlanit me stacionin e trenit. Ky është informacioni që vetë Bashkia e Durrësit dau në faqen e saj zyrtare në internet, ndërkohë që kaloi si projekt vendim në mbledhjen e këshillit. Bashkia ka argumentuar në projekt vendimin e saj se ky fond është kursyer nga një rikonstruksion I një tjetër rruge, kursyer nga procedurat e prokurimit në objekt. Rikonstruksion rruga Papa Kelmenti I dytë argumenton Bashkia e Durrësit.